Një javë më parë, u shfaq goxha e paknaqur ndaj aktgjykimit lirues për Adem Grabovsin, Zenon Pajazetin, Besim Beçajin e të tjerë. Por prokuroria e rastit Pronto, Drita Hajdari dhe kolegët e saj nuk kanë bërë ankesë në apel ndaj lirimit të akuzuarve. Këtë tha kryetari i gjykatës së apelit, Hasan Shala, i cili shtoi se edhe nëse do të kishte një ankesë të tillë, gjyqtarët nuk do ta merrnin me prioritet. Nuk ka nevojë me dhon prioritet, po shumë shpejt ka më gjuku, po pritet. Nëse ushtohet ankesa nga prokuroria, se tash ne nuk mund të folim diçka se skemi. Nëse vjen të na ankesa prokurorit, atë sigurisht do shqyrtohet dhe do shqyrtohet nga faqë më shpet, në land presin në këtë departament të kryje. Këtë 10 land e kemi të pakryme. Këto deklarata, kreju i gjykatës e apelit i bëri në konferencë për media, ku shpalosi punën e kryer gjatë 2019-ës. Këto tha se viti që shkoi ishte më i suksesshëm në historinë e kësaj gjykate. Kemi arritur të zgjidhim plot 17600 lëndë. Është hera por që kemi zgjidhur rreth 4000 lëndë, më shumë se sa në vitin paraprak. I kemi zvogëluar numrin e lëndëve të vjeta për 1334 lëndë. E që lëndët të trajtohen në kohë më të arsyeshme, ky ka një kërkesë për institucionet qendrore. Duhet rritet numri edhe për 10 gjyqtar. Shala tha se suksesi më i madh u arrit në divizionin civil, ku përfunduan 4000 lëndë më shumë se në vitin paraprak.